degës punë. Pjesë që ka të bëjë me degë. Kanë qenë kur etusia ka qenë pjesë e prokurorisë. Si që sot hetimi. Pra, thatë që për një vit që keni qenë në prokurori, nuk keni marrë me çështje politike? As në gjykat, as në prokurori, as në etus. As një vit. As e kujtoni një. Këtë foto, zotë Gjafaj, dhe në që refana është krepur? Kjo... Mirë duke ma të fevzim duke, ta? Jo, s'kam në i vretje për fotografin. Aha. Biles, ne investiguam djenim dhe kush është zonjan që është në kraun tjetër. Po, edhe kjo është shumë e rëndësishme? Po jo, ma, nesa është pjesë kuriziteti shtypin ndodhë në gjithë botën. Po, mirë, takon. Në qëre thane është shkrepur kjo foto? Kam qenë student dhe... Në fakultetin e drejtësisë? Po, në fakultetin e drejtësisë. Ka qenë vitit dytë. Fotoja thot 1 maj vitit 1981, nuk e di nëse jemi të saktë në përcaktimin. Ka qenë vitit dytë në fakultet, doan vitit dytë, vitit... Po, tamam, ka përfund... Atere duhet këtë qenë. Dhe... Në atë 1-2 vjetë për para, vinte një... Kishte një grupë studentësh Kosovar që silnin në Lule. Shqiptartë Kosovës. Shqiptartë Kosovës. Atë vit nuk u lejuan, nuk u bëhe mundur, erdi buqeta me lule, dhe nuk u bëhe mundur që të qohenin. Që të vinin ata fizikisht. Po, dhe u gjedhën. Po, se ishte vitit 81, që ndodhën njarët e prindit vitit 81. Dhe atë buqet me lule, në është dhe ne, mua dhe... Zonjës, skarënci, po. Zonjës, e cila në atë kohë ishte studentet e fakultetit... Përse u përzgjodhët ju, zotit Gjafa, dhe në Shrethana? Isha student. Besoj se kam qenë student i mirë. A çështje e rezultateve në studim? Besoj për çfarë arsye tjetër. Dhe unë isha nuk vija nga nomenklatura, nuk vija nga nomenklatura lart, përkundrazi. Po kjo këtë e di. Ju njoftuan që do shkoni ti çoni tufën me lule? Po disa domthon një natë përpara. Një natë përpara. Një natë përpara dhe pris vërtetës edhe një detaj. Kishim tufë me lule gjatë kohës që ishim në parakalim dhe mendonim që ajo ishte tufa me lule. Në fakt nuk ishte ajo, kur shkuam, na e morën atë dhe...